Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Kujtja merë të mëndja, kjo bim bën mrekulli, për mirëson shikimin dhe heqin dyrën nga mëlçia. Pançari kuq është një nga perimet më të mira, ushqimore dhe kultivohet gjerësisht në tokat më pjellore të vendit. Vërtet është i vogël, por bën një punë shumë të madhe në trajtimin e problemeve të shëndetit. Ai gjithashtu ndihmon edhe me tensionin e lartë, anemin, tretjen, konstipacionin, lëkurën dhe ndihmon në parandalimin e problemeve me veshkat dhe sëmundjeve të zemrës. Por prisni, nuk kemi mbaruar, pançari gjithashtu ju ndihmon që të përmirësoni qarkullimin e gjakut, parandalon edhe formimin e perdeve të syrit, ju ndihmon edhe në problemet e frymëmarrjes. Të gjitha këto i adresohen për bërjes së pasur të pançarit dhe vitaminave dhe mineraleve. Pançari i kuq ka kaq shumë vlera shëndetësore duke qenë se është i pasur me vitamina, minerale dhe përbërës organik si karotenoidi, vitamina C, magnezi dhe gjithashtu hekuri, bakri dhe fosfori. Duke që në të njëjtën kohë edhe një burim i shkëlqyer me antioksidues, ato kanë shumë pak kalori, nuk përmbajnë kolesterol, por kanë edhe përmbajtjen më të lartë të sheqerit natural, i cili gjithashtu mund të jetë mjaft i mirë nga të gjitha perimet. Bën shumë mirë për zemrën. Fibra e cila ndodhet tek pançari kuq ndihmojnë për të ulur nivelin e trigliceridëve dhe kolesterolit duke ngritur nivelin e kolesterolit të mirë. Trigliceridet në nivel të lartë rrisin shumë mundësinë për të pasur një atak kardiak, ndërkohë që konsumimi i pançarit e ul këtë nivel falë për bërësve të ti. Redukton defektet në lindje. Pançari nga ana tjetër është një produkt i shkëlqyer edhe për gratë shtatzëna, duke qënë se është një burim i mirë fibre, falë vitaminës B, folat, a i ndihmon edhe në zhvillimin e shtyllës kurrizore tek bebet. Mungesa e folatit sjell gjithashtu një sër defektesh tek të përsalindurit. Parandalon zhvillimin e sëmundjeve të këqija. Studimet nga ana tjetër kanë treguar se pançari është i mirë në parandalimin e qelizave të dëmshme të lëkurës, moshkrive dhe të sistemit tretës, duke qenë se përmban pigmentin beta-kanin e cila pengon në zhvillimin e tyre. Parandalon probleme dhe perdet e syve. Plot me beta-karoten, pançari ndihmon në parandalimin e kataraktit ose perdes të syrit, por edhe problemeve të tjera të dobësimit të shikimit, të cilat vijnë si pasojë moshës. Afrodiziak, vërtet tham që ngjan me një frut pasioni, por e vërteta është që pançari mund të jetë një afrodiziak i vërtet. Pançari rrit fertilitetin duke bërë që të jeni të shëndetshëm dhe me shumë energji. Mirë po kujdes, pançari përmban një element të njohur si oksalat. Konsumimi me teprici pançarit kristalizon lëngjet e trupit. Si të përdorni pançarin për shëndetin e lëkurës tuaj? Pançari, siç e përmendëm, është një nga perimet e nën tokës i cili është mjaft i çmuar për shëndetin e njeriu. Ajo e ushqen organizmin së brëndshmi me shumë vitamina dhe me minerale. Ka një pasuri vlerash të cilët e bëjnë pançarin shumë të dobishëm edhe për shëndetin e lëkurës tonë. Pançari, këtu do të mësoni se si ta shfrytëzoni për shëndetin e lëkurës dhe për bukurinë tuaj të jashtme. Maska me pançar për shëndetin e lëkurës. Pançari është i pasur me antioksidant të cilët jo vetëm që luftojnë radikalet e lira, por edhe parandalojnë plakjen e parakoshme dhe gjithashtu shfaqjen e rrudhave. Lëngu i pançarit i tretur në ujë të ngrohtë.
Për këtë kur, juve do t'ju duhen 5 dhe në 6 lukë qaj me lëngë panxari, ujtë të ngrotë. Lajni fityrën me ujtë të ngrotë dhe lëreni atë që të thahet natyrisht. Lyeni pambukën me lëngë panxari dhe më pas dhe vendoseni në fityrë duke shmangur kështu zonën e syve dhe zonën për rreth gojës. Lëreni lëngun që të qëndroj në fityrë për disa minuta dhe më pas aplikojni një shtres tjetër. Shtresa e dy do të siguroj një mbulim më cilësor të fityrës tuaj me lëngun më mirë bërës të panxarit. Shtresa e dy të duhet që të qëndroj në lëkur për 15 deri në 20 minuta. Gjatë kësaj kohë duhet të qëndroj në lëkur dhe nuk duhet që ta prekni. Më pas, merrni një peshqir të pastër dhe lageni me ujë të ngrohtë. Peshqirin duhet ta përdorni për të rrëqen e lëngut të panxarit nga lëkura. Ky trajtim duhet përdorur 2 herë në muaj. Panxar, kozë dhe lëng limoni. Për këtë trajtim, juve ju nevojiten 2 lukë çaj me lëng panxari, 1 lukë çaj me kozë, 1 lukë çaj me lëng limoni jeshil. Përzieni që të gjithë përbërësit në një enqelqi dhe shtoni aty pak miell të bardhë derisa të formohet një masë jo e lëngshme. Më pas maskën aplikojeni në lëkurë dhe mbajeni për plot 15 minuta. Shpëlajeni më pas me ujë të ngrohtë dhe lthajeni lehtë me peshqir. Kjo maskë duhet përdorur 5 deri në 7 herë në muaj për një lëkurë pa tëmeta dhe pa rrudha. Panxhari jo vetëm që do ta ushqej lëkurën, por do t'i jap pastaj shkëlqim dhe shëndet. Çfarë ndodh organizmit kur ju hani panxhar? Panxhari është një nga perimet më të shishme dhe më të shëndetshme të nën tokës. Ai e ka vendin e tij në podiumin e ushqimeve më të shëndetshme për sa i përket organizmit. Panxhari është i pasur me vitamina të kompleksit B, hekur, mangan, bakër, magnez dhe kalium. A i dini se çfarë ndodh organizmit nëse ju do të hanit panxhar çdo ditë? Panxhari përmirëson tensionin e gjakut. Panxhari është i pasur gjithashtu me nitrat, e cila konvertohet në një përbërës të nevojshëm për enët e gjakut. Falë këti përbërësi, enët e gjakut kthehen në një rrugë pa pengesa për oksigjenin, gjë e cila nënkupton një qarkullim të mirë të gjakut dhe tension të ulët. Studimet kanë zbuluar se njerëzit të cilët pinë një gotë panxhari pëstojnë ulje të tensionit sistolik të gjakut me 4 deri në 5 pikë. Rreziku i sëmundjeve të zemrës ulet të ndjeshëm. Panxhari ka një potencial të fortë për të ulur tensionin e gjakut. Ai është i pasur gjithashtu me betain dhe folat, që së bashku mbrojnë enët e gjakut nga dëmtimet të ndryshme, të cilat munden që të ndodhin për çdo ditë. Në këtë mënyrë, rreziku i shfaqjes së sëmundjeve të zemrës paksohet ndjeshëm. Gjallëria mendore dhe fizike. Shumë atletë dhe sportistë nuk i ndahen panxharit, sepse falë tij ato kanë një performancë më të mirë në aktivitetin sportiv. Studimet kanë konfirmuar se ciklistët të cilët pinë lëng panxhari rregullisht mundën që të pedalojnë 15% më shumë se të tjerët. Truri funksionon më mirë. Substancat mirëbërëse të panxharit e zgjerojnë enët e gjakut dhe përmirësojnë sasinë e tij që arrin në tru. Kjo është shumë e rëndësishme me kalimin e moshës. Mos hezitoni që të konsumoni më shumë panxhar në qoftë se dëshironi të përmirësoni shëndetin e trurit. Mjaftojnë vetëm 2 ditë dhe qarkullimi i gjakut në pjesën ballore të trurit, që është përgjegjës për përqendrimin, organizmin dhe vëmendjen e të tjerë përmirësohet ndjeshëm. Mirë po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.